në Kosovë, ndërsa vazhdojnë përpjekjet e partive politike për krijimin e qeverisë së re, ekspertët thonë se vonesat po lënë pasoja në ekonominë e vendit. Pjesa e dytë e kësaj jave pritet shënojë një periudhë të re në procesin e ngritjes së institucioneve, mungesa e të cilave ka bllokuar zbatimin e vendimeve që synojnë mbështetjen e prodhimit, element me rëndësi thelbësore ky për rimëkëmbjen ekonomike të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Lira Blaca. Kanë kaluar më shumë se 2 muaj që nga mbajtja zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Kosovë dhe partit politike ende po debatojnë për krijimin e institucioneve të reja. Njohësit e fushës së ekonomisë thonë se vonesa në krijimin e institucioneve po e dëmton në mas të madhe dhe ekonominë e vendit. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, thotë se tashmë kriza politike ka sjellë edhe krizë ekonomike me pasoja të shumta për sektorin privat. Vetë fakti që nuk kemi rishikim të buxhetit për vitin 2017 është pasoja e parë, vetë dyta që kemi prit dhe kemi punu në mënyrë aktive dhe intenzive në përgatitjen e pakos fiskalit 2 dhe një pako e tillë ka kalu vetëm në qeveri dhe nuk i ka aktet në ligjore cilat e funksionalizojnë janë një grusht i drejt për drejt sektorit privat. E them këtë bazuar në faktin që nuk mund të ketë zhvillim ekonomik të një shteti në qo se nuk i kemi një sektor privat të fuqishëm dhe kemi mendu që nuk ju pako fiskalit do tjetë një infuzion ose një mbushtetje e sektorit privat. Pakoja fiskale 2.0 ishte miratuar nga qeveria në largim e Kosovës në korrikt të këtij viti me qëllim të krijimit të lehtësirave për prodhuesit vendor, siç është lirimi nga taksa për lëndët e para. Por drejtori i kompanisë për prodhimin e barnave Trefarm në Kosovë, Mërgim Prishtina, thotë se ata po vazhdojnë të paguajnë këtë taksë dhe se një situatë e tillë po e favorizon importin duke dëmtuar prodhimin vendor. Top tema e zgjedhjeve ose fushatës para zgjedhore ka qenë prodhimi vendor. Kësare është përmend ekonomia, është përmend prodhimi vendor. Kurse pikrisht këto zgjedhje ose këto politika tani po ka fillu efektet e para të dëmit në prodhimin vendor, kur vonohet futja fushi e ligjit për taksë, për lirimin nga taksa doganore të lëndëve të para, dhe çdo ditë vonesë është dëm për prodhimin. Kryetari i klubit të prodhuesve të Kosovës, Astrid Panxha, thotë se mos funksionalizimi i kësaj pakoje po ndikon drejt për drejt në bizneset prodhuese. Pasojat për bizneset prodhuese janë të shumta, sepse një numër i bizneseve duke u bazu në premtimet që i kemi marrë nga zyrtarë që veritarë, edhe planifikimet vjetore i kam bëa në formën duke u bazu në implikimet e pakës re fiskale. Mos miratimi i pakës re fiskale ndikon që këto plane të mos zbatohen në përpikshmëri, e vën biznesin në vështirësi sepse duhet të gjejnë mënyra alternative dhe të financimit dhe për fat keq jep një jo stabilitet për bizneset sepse planifikimi është shumë e rëndësishme. Të njëjtën më 24 gusht pritet të mblidhet Parlamenti i Kosovës për ta zgjedhur udhëheqjen e tij që hap rrugën edhe për ngritjen e qeverisë së Kosovës. Koalicioni i Partisë Demokratike, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën ka të drejtën të propozoj kandidatin për kryetar të parlamentit, por mungesa e votave të mjaftueshme kishte bërë që të zvarritet konstituimi i parlamentit me që lëvizja vetëvendosje dhe koalicioni i Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë kundërshtuar kandidaturën e kryetarit të Partisë Demokratike, Kadri Veseli, për postin e kryetarit të parlamentit. Përfaqësuesit e koalicionit që doli i pari në zgjedhje pohojnë të kenë siguruar votat për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit dhe rrjedhimisht edhe për formimin e qeverisë. Prodhuesit dhe ekspertët e ekonomisë bëjnë thirrje që ky proces të përmbyllet sa më parë dhe institucionet e reja të shëndrojnë në përparësi të punës së tyre zhvillimin ekonomik. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.